Teksa ka kaluar një javë nga masakra elektorale 25 prillit dhe kur i gjithë opinioni publik për e të reagimin e institucioneve të drejtsis, asë një për e tyre nuk ka reaguar. Lëvizja socialiste për integrim, më 29 prill, ka depozituar pra në organeve të drejtsis, një kalzim penal për një nga drejtoresha të rilindjes, një kosish dhe pjes e shtabit elektoral të partijës socialiste në një simbashkjake nëmër një. Juftoj të ndjekim video në cila është bërë virale në rjetet sociale. Zonja në fjallë ka konsumuar veprat penale të parashikuar në nenin 326 të kodit penal, falsifikimi dokumentave dhe rezultateve të zgjedhjeve, dhe nenin 326a dëmti me dashje i materialeve zgjedhore. Kjo video që është filmuar në këzazën nëmër 31, tregon qartë për shkeljen e ligjit. Si pas kodit zjedhor, as një numërues nuk duhet të disponoj stilo laps gjatë procesit të numërimit dhe jo më të përdor atë për të cënuar vullnetin e qytetarve. Organet liqë zbatuese të vreprojnë dhe të zbardhin sa më parë këtë krim elektoral dhe të vënë zonjë në fjalë dhe këdo që ka cënuar ose deformuar vullnetin e qytetarve shqiptarë për para përgjësis penale. Lëvizja socialiste për integrim nuk do të ndalet dirë në momentin që kusht që ka të sënuar votën e qytetarëve shqiptarë të përbalet me drecin dhe të shkoj prapa hekurave. Në këto zgjedhje u pa qartë përdorimi administratës publike dhe financave publike në funksion të blerjes votës. Gjithashtu u pasërrisht përdorimi bandave të pushtetit për të deformuar vullnetin e qytetarëve shqiptarë. Lëvizja Socialiste për Integrim ka ngritur një grup ekspertësh për të verifikuar 83.000 votat e pavlefshme që kanë dalë në gjithë vëndin. Ne do të ndjekim të gjitha rrugët ligjore për të quar në vënd vullnetin e votuesve shqiptarë. Ditët në vijim do t'i pareqesim opinionit publik, faktet të tjera tronditësa që do të hedhin dritë mbi masakrën elektorale të zgjedhjeve të 25 prillit, të vënd në zbatim nga rilindja. Beteja jonë do të vazhdoj qdo ditë pasi procesin nuk ka përfunduar enda. Ne nuk do të ndalojmë dherë në numurimin dhe rinumurimin e qdo votet të vlefshme, në respekt të vullnetit të qdo votuesi. Qydetarë shqiptarë meritojnë që procesit të mbyllet me transparentës dhe në bast të ligjit dherë në fund, sepse besimi tyre të, të fuqia e votës jo vetëm zduhet sënuar, por është me rëndësi për demokracinë në vëndin tonë.